kësaj shkëputje muzikore në studio dhe kemi kënaqësinë që do ta kemi në studion e emisionit Mëngjesit një nga aktorët më të respektuara. Mbi 39 vjet punë në teatr dhe tashmë e angazhuar edhe në filma. Çdo e angazhuar në filma, por dhe në seriale së fundmi është fjala për Muradije Muriqi. Mirëmëngjes, mirëserdhët në studio. Mirëmëngjes, mirëserdhëta. Përshëndetje për gjithë. Përshëndetje edhe për juve dhe ju faleminderit shumë që jeni pjesë e jona. Me të vërtetë shëndetshëm më madhe që kemi në studion e emisionit. Faleminderit, faleminderit. Gjithashtu. Si dita juaj, jam shumë kurioztare tani. Po tash pas një viti pension, pak pa ndryshe, po mirë, prapë mirë, mirë. Po shihoni pensionin sepse ju keni gjetë besoj edhe alternativa tjera. Po, po patjetër. Nuk keni dal. Po ndoshta gjatë gjithë asaj pune, gjithë aty në viteve, kryon njëri misi, kryon njërës të afer, kryon njërës që të respektojnë edhe të nërojnë. Kështu që edhe pse që një vit jam pension, fajnderit regjisorve dhe aty në që mirën me këtë punë, për më thrasin, dhe më thonë, nuk vendjej atë që jam pension. Por 39 vjetë në teatr, gogja shumë një jetë në teatr në fakt, sa ka qenë e vështirë? Sa ka qenë e vështirë shkëputja nga pensioni? Vërtet është një ndjenjë ndryshe që s'po di si me përshkru në atë kuptimin për me thonë ta mantra që është duhet, po ishte një ndjenjë tjetër, dhe më thonë, tash kur shkojnë teatr, hynë teatr, se prapja me angazhu me luj, dhe më thonë, një reprisë shfaqes që kemi, disi ndjenjë ndryshe. Mendon që mo nuk je pjesë ati vendi, edhe pse jetën e kishkri aty. Kjo është një ndjenja ime, kuptohet, mirë, po me gjitha te, asë njëherë nuk mund të kaloj afër teatrit edhe më s'ty mërë, atë shofë që pëndodhë, si janë kolegët edhe, prapë po thomë, penin një farë ngrosësie, një farë afërsie prej kolegëve të rritë që cilët janë tash, edhe po kaloj mirë, me gjitha te, ndjesh ndryshe. Sigurisht, djeshë ndryshe shkëputën, por regjisorët nuk ju lojnë parolje, të pas për asysh qëfar eksperience dhe qëfar dashnje ju kanë ofru çdoherë audienca, shikusit, populli Kosovës, rrëqenë normalisht është ndere dhe për ata që kenë në për filma dhe së fundmi në një serial ku jeni aktive. Unë do të i falenderoja publikisht mas pari popullin që në ndjekin dhe në për cilin, pasaj regjisorët me cilët kom punu, sepse ata janë atë shtytës të kanë shtyë dhe jam këtu ku jam sot, duke falenderu të gjithëve, dhe më thonë, kom pas rasin më punu me 47 regjisorët ndryshëm, Shqipërisë, Kosovës, Macedonisë dhe vendeve tjera. Kështu që, për shpresoj që pensionit nuk dhe të jetohet farë, për ashtu se dikush për tyne prapë dhe të më thrasë dhe dhe të më frojë. Me qinseni aktive, jeni edhe angazhuar së fundmi në një serial, dhe të që penzionin nuk po e ndine. Po, pa tjetër, ashtu. Si po e të puna tek bashkallaku? Bashkallak. Mirë, mirë. Dhe më thonë, kemi kry sezonin e parë, për e që e ashtu tash kemi fillu me dytin, dhe më thonë, 25 epizodave që kanë shku, shumë shpejt. Është blitë mirë? Si po më duke si kemi fillu dje, për arsi se ishte një dinamikë shtu e punës. Është prit mirë, po më vjenë mirë, mas pari që kur dalë në qytetë ose ku do që jam, më vjenë mirë që po përcidhet prej fëmive, në më thonë fëmive flasë për moshën 7-8 vjeqares, po thëmë për ata që jenë ma... Përcidhin vazhdimisht dhe më qojnë komendit ndryshme, më qojnë video të e përcidhë serialin, edhe më vjenë mirë që edhe moshat e rritura, moshat edhe preshtë, edhe gjithë, në më thonë, thjeshtë komplet janë të e përcidhë dhe kam prit jashtëzakonisht mirë. Tunis prej asaj që po hasim jashtë kur po dalim. E kjo është më e bukur asë së lëspun kur merë dhe komendet mira dhe shë reagimet të njerëzve. Sidomos për aktorin është diçka e pa përshkrume, indjene veçantë. Ju kini kalun një kohë me të tila komendet dhe reagime. Po, po, pa tjetër, po. Qështë ka qenë njëta e juj? Në etapat ndryshme, gjatë kohës kur keni qenë aktive në për filma, në teatr, që shkanë reagu njerës? Përgjësi, mirë. Nuk më i me thonë që kom pas në një... Që shkur jam punësu në teatr në Gjakov, dhe më thonë kom pas fatin me punu më krasë aktorve njohtu në atëherë dhe sot që Saron, Kora Disheu, Hysen Binaku, shumë shumë tjerë, aty kolegë cilët janë. Dhe kom pas fatin me punu me ta dhe ka qeni ndër teatrët më të fortat ku kërë jëmë punësune.
edhe kom kalu mirë. Pas luftë ndodhe një diçka papritur që nuk e kuptoj asë sot. Na hudhen, dhe më thonë, një 14 vite pa uzë, kështu veç me angazhime, për arsye se na largun prej pagave. Me gjitha te na kemi qenë kretë kohën aktiv, kretë kolje kemi qenë një buzë një tjetrit. Mu më vjen mirë që njerës na kam përkra, edhe na kam dhënë shtytje për me ecë për para. Jam një mirë për arsye se mesin ku kam jetu, në flasë për Gjakovën, sepse unë jam prej rrugovës 5 e punësum atje, flasë për atë se publiku Gjakovar, apo ka qenë kritik i jashtëzakonshëm, sidomos për teatrin, dhe më kam përkroa vazhdimisht, dhe jam një isin shpiteme, për arsye, asë njerës se kom një që jam dikon jashtë vendit tem, po aty ku vërtet është si shpi, edhe kolegët më kam prit mirë, edhe kom kalu krejt kohën mirë, gjo që i falenderoj, për urësisht, për arsye se rrethi, ku jeton ose ku vepron, sidomos se na kur punojmë, na aktorët më shumë jemi në teatr se që jemi shpe. Kështu që kur aty ndihesh mirë si në familje, gjona tjera janë krejt leta. Porta e parë për sesin aktor është teatri dhe sa është sfidues teatri? Sa e propozon edhe tek aktorët e rinj sepse po i shohim tani më që më shumë e kanë fokus ndoshta në një serial apo në një film. Me thonë xheloze, ndoshta nuk është fjalë adekuate, me thonë për unë jam shumë xheloze në raport me teatrin dhe filmin. Dyja t'i du, ama teatri për mu është diçka krejt tjetër, një përjetim krejt tjetër, një loj krejt tjetër. Ndoshta e du atë ndjenin e publiku që i ke ofër dhe ato ndjenin aty u e ishë përfilë dhe e ishë faqë për aty në afërsia është tjetër, ndërsa me kamerë është diçka tjetër. Kështu që unë mendoj që teatri është i pazavendësueshëm, teatri është diçka një gjë shumë e mirë, për aktorin dhe më thonë shumë, kur punon aktor. Flasë për mendimin tim, njërës mund me mendohë dhe ndryshe, por në mendoj që teatri ka atransin e vete, ka peshen e vete dhe komunikimin mes aktorit dhe publikut është krejt tjetër. Krejt ndryshe. Dhe ju përmbush apo jo? Pa tjetër, pa tjetër. Si kujtoni paraqitjet e para në teatr? Unë e kom pas fatin, kom shku në Deçan me punu si koreografe në gjimnazin e Deçanit, sepse folklorin e du shumë, adhuroj dhe kultivoj që sa vite. Dhe më thonë, aty kam shku dhe ata kam pas një grup dramatik, ku kishin nevoj me lujt dikush një studente atë kohë, sepse isha shumë re. Edhe e mora rolin, edhe u shpërbleva në Gjilan me rolin me qmimin e parë, dhe më thonë atë kohë, ku ishte Juri Hadishehu, indjerë. Edhe aty për ati si zbres për i skene, afrohet edhe më thotë, a je interesu me marë në teatrë të na. Kemi shumë nevoj, sepse atë ku për femna ishte vërtet ishte nevojshme, teatrë kishte nevoj për arsye se femna që punojshin në teatrë atër nuk u qmojshin ashtë shumë për arsye se ku i djone, rëthonat, mentaliteti edhe këto kriti kam bua ato dhe kështu që pas një dy avsh shpallët konkursin në teatr atëherë popullor Gjakovës, paraqitem me audicion hyjë dhe më pranojnë për fatë, sepse unë gjithmonë kom pas dëshirë me qenë ofër me publikun, ofër me njerës, ofër me popullën, kështu që në përmes folklorit mundohësha gjithmonë me skenë me dhonë ato që duhet, kështu që mu dha rasti mundësia dhe u afrova edhe u pranova në teatr popullor atër Gjakovës me kasën aktorëve shumë të njoftën që është në burë Kosova, në burët edhe sot, edhe unë jam krenare që kom lutë kërë hastyre edhe krejt hapat e parë, dhe më thonë punën e parë që kom fillu me ta, më ka bo mu një mirë edhe jam këtu ku jam sot, s'po thom aktore e mirë, asa aktore më rekullush, po një aktore më deste që publiku e ka pranu mirë. E unë mund them që aktore më rekullushme, sepse më jo, ju përshkak modestis, ndërshta nuk e thoni, mirë po, si kurse ju që jeni krenu dhe jeni ndje shumë e lumëtur dhe krenare, një kosesh me faqë që keni lunu një skenë me emrat më dhenjë, edhe sot aktore të rinë ndjen të privilegjuar që luaj në skenë me juve. Dhe sigurisht që jeni një nga aktorët më të mrekullushme që e kemi në vendin tonë. Falendej. Sa ka qene vështirë një grua aktore në atë kohë? Në qëka keni kalu jo? Shumë vështirë. Shumë vështirë. Unë me profesion jam ekonomiste. Edhe dëshira jemi me qenë në drasa, në skenë, me pas komunikimin, sepse folklori
është diçka shumë e çmushme për ata që e kuptojnë dhe e çmojnë si folklor. Folklori t'jep mundësi gati-gati si teatri, sepse në folklor unë kam qenë balltare, kam bërë për minim 10 koreografi burimore originale tonat, edhe ndjesh kur je komunikim me publikun ndjesh njëjt, sepse ti edhe nëse vallëzon, duhesh me shpërfill atë shpirtin tënd të mbrëmshëm për me pranuar publikun si valltare për lëvizjet tua të këmbëve, durve, qeshes, buzëqeshes e gjithave. Kështu që edhe teatri ishte një vazhdimsi prej folklorit, ndoshta dikush ka mazo për të madhe, pse po them kështu, po unë kështu mendoj. Kështu ka qenë përjetimi juaj. Kështu kam, po, kështu mendoj edhe kam ardhur. Në fillim ka qenë shumë vështirë, jo për mu, sepse unë e kom dashtë dhe e duhet dhe sot. Unë, kur flitet për teatr, shpesherë që unë ankom dhe bëjnë ndërim vetë vete për arsye se e du shumë. Edhe ka qenë vështirë, sidomos atë kohë, sepse unë e kom qenë në një familje modeste, patriotike tonë, në shqiptare, e cila nëna ime ka pas 10 fëmijë, prindin nuk e kishim. Dhe më thonë për nonën ishte pak ma e fështirë, me vendosë atër me më leju me shku me punu dikon jashtë qytetit ku jetojshim pej. Me gjitha te, vlaznit kanë qenë shtytje, nona dhe ajo sidomos, edhe u bo më shku. Ishte fështirë për arsysë se, thashe dhe ma herët, femnin e qmojshin ndryshe mentaliteti jo nëse punon teatr. Dhe më thonë, unë më thonë që nuk po e cenoj ndershmëri në as kujt, mirë po nuk kanë qenë të pandershme femnat se kanë punon teatr. Dhe më thonë, ka qenë profesion si çdo profesion tjetër. Po njerës në shtanë qatë për masë nuk kanë mujtë me perceptu ose me kuptu, kështu që vështirë ka qenë, për mu, debitimi parë, kërë kam doa në skenë teatrit profesionist, shfaqja e parë ka qenë me profesorin dhe regjisorin Fadil Lysen, Ora Kokovajës, baladin cila njët si Konga Regjes, e kam lujtë nënën e Regjes në atë kohë, rolin kryesor, dhe thonë, kam debitu herë në parë në skenë, me rol kryesor, një shfaqja shumë transishme, dhe kështu më ka përcjellaj ai fat, dhe më thonë, asë një herë nuk ka ndodhë me pas shfaqen teatr dhe mësme qenë e angazhume. S'po them rol kryesor, po herë role kryesore, dytësore, epizodike, për mu, veç kam jaftu me dojnë skene dhe me qenë afrë publikut edhe në rreth kolegëve ku kom jetu edhe ku kom punu. Ju tha që nuk është perceptuar ndoshta shumë mirë roli aktorës, profesioni i aktorës, por që ka, jo kretë kanë pas mendimet të tila, sepse familia jo nuk ka menduar ashtu. Kamam puna me papas. Dhe ka pas shumë njerës që edhe në atë kohë kanë qenë idhëtar të teatrit dhe kanë vlerësuar. Pa tjetër. E aktorit dhe të aktores. Pa tjetër, sidomos Gjakova. Gjakova ka ditë, ka qenë shumë e hapur në këtë drejtim. Si për femën, si për mashën, nuk e kam pasat. Kanë qenë lokalista, po jo në kuptimin. Sa pasu të për të në Gjakovë? Jam shumë kryshtare. Si që unë... Se ata e shumë lokalista. Ka ndryshu shumë ka ndryshu. Shumë ka ndryshu për asaj kohë. Mu më kam pranu mirë, ndoshta për shkak, po them, qëndrimit tim apo karakterit tim. Sepse unë ditën e parë kur kom shku edhe sot jam e njëjta. Asë njëherë nuk kom pasë në ndryshim. Raport me kolegë, raport me punëtorë skene, raport me kostumograf, raport me regjisor, unë e kom majtë një qëndrim edhe njëjt jam sjellë krejtë kohën. Edhe kur kam hynë fillim, kam hynë me një farë seriositeti edhe një farë, kam qenë pak jo agresive, në kuptim agresive e fështirë, po e kom pasë një qëndrim që i ka stopu nështëta në atë kuptimin, s'po thamë kuptim të keqë, po në kuptim të mirë. Edhe prej atë ditë, që ashtu që shumë kam pranua, atë ditë që ashtu kanë mbetë dhe vazhdojnë sot edhe generata e rejtë, që i falenderoj shumë që vërtet në emi vishë dy kemi mbetë prej ansamblit, në të më thonë, në fakt, tri aktore moshës time, po vërtet në aqmojnë shumë, në respektojnë, në thrasin me pikafe, në thrasin për ahengjit ndryshme, kështu që ndihesh mirë. Unë për vetë ndihem shumë mirë kur ndëgjoj që diplomohen vajzat në këtë drejtim, dhe më thonë drejtimin dramatik të bëhen aktore. Unë kam knasi, ndje një farë knasi e për arsysë e thëmë, e sa mirë që këto kaq letë, kaq mirë, edhe për përkrajnë prind, përshkojnë prind për presin, për... Lakmojnë atë kuptim për arsi se kuha jonë ka qenë kohë tjetër. Se atër ka pasë më shumë. Kohë tjetër ka qenë edhe... Edhe brylla edhe probleme që zhdojshmi të i kalu. Gjitha, shtu që i desh më bëhe fort, ke e s'ke. Shtu që e kom ka përcy mirë,
po shumë njëhemi lumtën që tash nuk është ai problem dhe ka, do më thonë, thjesht, është në zhdukje sipër, ndoshta ka aty këtu nëj, ama besoj që nuk janë më ato rrethana që shkanë qenë për neve në atë kohë, para 20 viteve më qenë aktore, ka qenë punë, po është fati mirë që ndoshta kur jemi punësu atëherë, ka pas gjenerat të aktorve të jashtë zakonshëm, pas avensushëm. Flasë të thëmë pas avensushëm, tu njësë prej Abdurrahman Shales, prej Bekim Femiut, prej Begollit, prej shumë e shumë tjerve të. Vërtet ka lënë gjurmë në historiku në teatrit, po themë, edhe të filmit. Po unë njëm shumë krenare, pamarsisht moshër, këtë moshë që kom ri, jam shumë e lundën që në kohën, kur kom mujtë me dhonë ma shumë, edhe kur kom qenë mare, kom punu krahas njerëzve të cilë kam dhonë shembul, edhe kom shkur, i kom vjedhë për i tëne, për arsysë se me qenë depërtimi ma i letë në të ardhmen. Edhe jam shumë e lundën që kom pasë privilegjë me lujtë krahas tëne. Si eshin e tani teatrin? Krahas viteve të arta, viteve të uaja të arta? Dhe ne, gjithë shka sot për më varët prej lekut. Na kemi punu para lufte shumë, kemi pas standart tjetër. Teatrët kam pas pare, dhe më thonë, ka qenë një farë, po them një farë ma shumë nështëta me e interesume, sepse unë mas lufte me ndoj që teatrin, si do mos kulturën e kalon shumë rapa, pa mërësisht qeverive që kanë ardhë njëna pas tjetërës, dhe më thonë, është e kanë degradu një formë, së po them në atin krejt, ama një formë e kanë lënë anash, sepse na përpara kemi bo 4 premiera, një premiere kemi bo për fëmijë, dhe më thonë, kemi qenë të obligumë me bo një shfaqet fëmijëve, dhe ma shfaqet kemi shku në për shdo vend, në për shdo shkollë, në për shdo cep vendit, me shfaqe kemi udhtu, kemi shku në për vendet ndryshme, ta shë shumë problem me shku dikon, ta shë thrasin një festival, 100.000 pun, dush mi bo, edhe me lut njerëz, me të përkra, me të ndimu, me të adhon një shtytje, me të ndimu materialisht për me mujtë me shku një festival. Qenë situatë, për shemë, këtë atëri, jonë pra një kohë ka qenë situatë që s'ka pas lek me pagu autobusin ose me pagu kamioni cili dhe t'a bartë skenografi në dikonën, jashtë qytetit, Gjakovë, qoftë në Prizrenë. Kështu që jemi dytyru me mbledhë parët e me shku, ama nuk është ajo. Më thonë, du të me pëqenë, unë menoj që për të atër, si do mos, nuk për thonë me lonon, është asë filmin, asë tjera të punë, mirë po të atërit, të atëri si të atër, për mu nuk është në atë pjedestalin që ka qenë në kohën e këtë në njerëzve të mdhej, këtë në njerëzve që kanë lujtë dhe e kam pru të atërin diri këto. Menoj që duhet me pas një kujdes më të veçantë edhe kër është leku, puna kryet ma letë, sepse t'i hapë dyrtë, si për me ftu diken regjisor për ndër një vendi tjetër, si me ftu për i tujt, si ndër një muzicien, si ndër një gjdo gjadë, më thonë, lidhet me ke lek, e bën shfaqin, s'ke lek, rrinë. Neve në kanë dodhë shumë herë në kanë dodhë me dhonë premieren, e s'kemi mujtë me shfaqër prizën. Turpë. Për mu kjo është turpë, për arsysh se punon aktori një muj, dy muj, saj përkushtohë që asë e shfaqe, dënë një shka fi shpirtit vetë, sepse nuk mund është një me bo një rol e mos me ndje thellë në shpirt tonë. Me thonë, një pjesë trupit për ndonë për qatë produkt që për banë. Edhe tash, krejtë e formulane e punane e banë, edhe bjenë në ditë që shfaqet, nuk shfaqet ma, shfaqet një premier, një reprizë në Gjakovë dhe vdes shfaqa. Vdes shfaqa, më të kecisht. Kjo është e keqe, kjo menoj që është e keqe dhe duhet besaj, duhet më pas pak. Shpresojmë që duhet përmirësohë, sepse këtë e shohin gjithë dhe mos gjeneratat e juaja që këni përjetuar edhe atë periud dhe këtë periud. Mirë, me qenë se mi drejtë fundit, nuk duha pa e përmend pak edhe filmin, me qenë se Kroas Teatrit ju këni qenë prezente edhe në role filmike. Po, po, kom pas. Shumë filma kom lujtë të metrajit gjatë, shumë filma dokumentar, qoftë studentve cilë të kam pas si produkt për diplomim në fakultet, në më thonë, ndegjën e filmit. Kom pas mirë, po unë personalisht dhe ta veqoja filmin, cilin e kemi bënë 2001-ën, dhe më thonë me një grupë, kasë shaktore edhe të Shqipërisë, edhe të Kosovës, edhe të Macedonisë.
Regjina ka bëjë Ismail Ymeri ndjerë, tash regjisori, edhe me di popa, një aktori jo një kolegë, e ka bënë bashkëpunim me Teqen e Rahovecit, Teqen e Shemedinit, dhe më thonë, filmi ban fjalë për adhëtarin, patriotin e Rahovecit, Shemedinin, i cili është masakru gjatë luftës, edhe aty paraqitet masakra luftës, paraqitet ngjarjet që kanë ndodhur rreth Rahovecit. Në më thonë, është një film që është mkat, që nuk e ka dhonë mundësia, nuk e ka ndimu në fakt për me qitë shërit filmik edhe me studje, po ka me t'i konzervum, edhe më vjen shumë keq për atë film që ka me t'a shtu. Është një film i cili zgjat 1 orë e 50 minuta, do më thonë është i përkëthim 3-4 gju, mirë po nuk e ka pa dritën në atë kuptimin. Ajo është dhonë në për pjesë ndryshme qyteteve të Kosovës në atë kohë kërë kemi, do më thonë, finalizu. Mirë po për me hecë matuti është deshtë më vunë në shetë filmik, nuk ishte mundësi materiale asë, Ismaili asë me teu, edhe mbeti filmi ashtu që shmeti popo. Se po e cilësoni, se zgjodha ta cilësonit këtë film, kërë asë shumë roljeve të film? Zgjodha për arsy se në Kosovë, sidomos për luftën, është bo shumë pak. Është bo shumë pak, unë mendoj që është dashtë, regjisor të filmit, njerë që miren me këtë punë, është dashtë me dhonë rëndësi, sepse vendet tjera kanë punu filma për luftën tonë, sidomos armiku jonë, maj madhi, më shekuj, ka bo përmi 11 filma artistik për Kosovën, dhe më thonë për luftën e Kosovës, që e qëtë vetën, që është, ajo është, na jemi fajtore, jo ajo. E thash, nëse ti, mrena për mrena, vendit tonë, shtetit tonë, nuk menon me bo një film, ose 2 filma, ose 3, kësë po thonë që s'ka shbo, nështë ta kam bo një, 2 dhe 3, ama saj përket, kësaj teme, unë menoj që është bo pak, është bo pak. Unë e më kujtohet ajë film kër është gjiru, në ajë për 1500 vete kemi pas statistat, kolonave cilat, me një urdhën të shehit Teqes, Rahovecit, krejt fshatrat e në qunë kam, e të mëdheje me të vegjen. Bazuar në gjarët vërtet. Dë më thonë, bazuar në gjarët vërtet, që vërtet me po atë film të imenon që vërtet je atë se ndryshe nuk njësh. Së të mos ata që... Edhe kjo më vjen keqë që ajë film kam e të ashtu dhe Ismaili regjisori tashmë e ndjerë, me dhe nuk e kishtë mundësin, te që ande më ka ndimu mjaftë, në përdo në deri sa ka pa dritën, filmi si film, ka ndimu materialisht, ka ndimu me anë gjana tjera cilat e kanë finalizu filmin, me gjitha të mbjen kështë që kë film ka met në arrezë. Shpresojmë që do të rikthehen ndonjëherë dhe unë ju uroj juve shumë shëndet, uroj që të kemi shumë gjatë dhe të shohim edhe sa më shumë projekte të tjera, qoftë në teatr, në filma dhe tashmë edhe në seriale. Faleminderit, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Edhe për mua ishte kënaqësi, faleminderit shumë.